Po lo mbre ku mbet lobja? Që me njëher vjen se ka qenë kjo dojstare. Që me këtë shazi që më ka femë në përshë? A vini e shushti të una? Po, në vini e më, se e ka bërë. Po njëmë, hajde për këto për lekit shatë që alla ile. U këputë të u shetit në kam këtë tëftë. A është normal mërë kë? Po nuk e dyroj ma. A i budal është kë, menon që ka pare krejt e dojnë. Lërë zimtari. Po la sen nuk më isha me këptu së të dhe që asë një fjoll nuk e këptu. Unë që 3 vjetës më përkuptoj, e ti që një avë që janë. Shumë ashtë zimtari mirë është, valla. Vesh na pja keq përdorëm ati i lirin se landën e vetë të dhe perfekt. Ka të një landën kër është rëllan? Jë mërë profesori mirë është. Hajdo, hajtë qika. Hajtë leja të porët e tina, unë jë mbush i fletora lopza. Sko kur që bëhet i shatit? Jera nuk durej ma, ha? I kam provokon që disa herë. O jam marë drejt që nanën e babën këtina që i ka intelektual. Kishe babën intelektual, kjo du të me konë shembl në shkull. Du të me posë edukat. Ja, shkojna me pi kafe? Pim ka një kafe? Qëtë me qonda? Jo, jo, vetë nga një kafe pe pim. Hajtë, hajtë. Tani? Mirita. A një do, zotri? Jo. Dhe shta mi u pyti qka. Unë kam jetu në Zvicër me familje, dhe tash jemi këtu tjetojmë këtu. Mirë po kam studuar atje, dhe shta të vazhdoj këtu studimet. Shumë bukur. E marrë në këtë letër dhe i shkruni gjitha dokumentat që e duhet. Nuk më mërmenja që ka nevoj, zotri, se unë e kam gjithë dokumentacionin, indeksin dhe dëshmit e notave. Ja. Mirë, i shofim. Edhe indeksin. Mirë, në rekord, i shofim. Kemi ko për këtu. Juve ju duhet edhe certifikata e lindjes, nështëtësia, letër nëftimit të dy prindve, dëshmia që ju edhe familia ju a jetën këtu, dëftesat e shkollës fillore gjitha komplet, dëftesat e shkollës mesme gjitha komplet, pas ta i merni, ja bashkazitni dokumentacionin prej Universitetit juaj, i dërgani Ministrin e Arsimit për nështrefike. A ka dhe diçka tjetër me shtu, zotri? Qka po ndonë mu gjitha këto? Unë ka marrë studioj këto? Zënjush, ne këto kem regula. A të regulorën, zotri, mane për veti? Zënjush, ju keni edhe alternativa tjera. Ju mund të shkëni edhe në fakultete private. Falemderit për këshilla. Mëndër qofshit. Kalofshit mirë. Ditën e mirë. Darja ka situatë ta pas pak. Është punë shteti. Unë mendoj që shteti do të më i rregullo punë të qytetarëve. Mbyllë gojën, shuj, mbyllë gojën, çfarë shteti? Shteti. Është dashur të jap syt mirë. Jo, po. Djalia ka mirë. Kto punë janë që duhet më zgjidh problemet shteti. E jo na. Jo, po, jo. Të kemi edhe avokatin. Tash mbyllë gojën. A di ku je? Tu jetuat ti? Ha? Është dash me bërë shtetë vetë, edhe mos me liju me ndodhë gjanë t'ila. Dhe të më rrinë shtetë të drejtësia plakë është mërë drejtës mërë. Shtetë dush me kërju, shtetë! Unë me bërë shtetë? Shtetë! Po, po. Unë me bërë shtetë, unë e batari i bëjketë. Po i kësha fshimër e prej faqës dhe u të bapë. Që i shkatëroj i kretër, po ti nuk më një mu. Qetë sa, s'ka nevoj me bërë batare kërken, asë me i hjek pe faqën brejot. To e më punë që duhet me kry me legj. Unë thash në qëfë se ka nevojër fjallat, dhe nëses. Avokat, falja, avokat, falja. Ne me dokumenta jemi këtë në regullë. Edhe gjykata Strasburgut, ne na jep të drejtë librorën në basë tyre dokumentave. O, hajdeni, bura, hajdeni. Mirë se keni janë. Urdoni, ulluni. Ulluni. Gjanat veç duhet me i marë qetë. Për ma qetë, s'ka ku shkon. Shumë keq për e një cila dit. Keq? E nuk e di që shenë nalën vetën, bile. Atë nalin, halë këtë nalin, njëra. Ej, po ma shuj, shëregojen, shuj. Leni, leni këto lafe, po atë krymë pun të qysh. Kisha propozu, mos të zgjasim bisedën tash. Po të kalujna me njëherë në tim. Avokati e ke për të mija. Këtu i marë me zgjithë problemi. Problemi zgjithë është të burë.
Qysh? Megja s'kan s'kaj, lakmija keqe. Lakmija? Lakmi me pare djersës, ha? Ty nuk të përzio kërkosh. Që që? Qërë kjo që ka pështil pun, që që shi i zgërgëllan sytash? Unë le pizgë gërgëllan syt? Po ti mërë pizgë gërgëllan syt? Ej, ma ti fjallë ta? Hej, hej! O Jaran, ju nuk pas jartu me zjedh problemin. Pas jartë që shmos me zjedh problemin. Kjo që të farburi, që kjo e ka pagu arën. Që kjo është regja. Kjo s'ka ditë kur që janë deri atë ditë që i ka arë prej Zvizës e ka dalë të arë. Ti e regja? Bo ma lalë burë se nuk e këm di që dhe ty të kam bëhë dalavere. Bo ma lalë. Kërkush këti nuk i ka bëhë dalavere. Krejt dalavere t'ju piponi. O mërëm vesh? Voltash. Gjoni, unë jam i mendimit që t'jallëm në dorë gjykatës. Si do që të vendosin, unë jam i fajtimit. Unë i besoj institucioneve tonë. Qysh me ndzon besë që se korruptojnë edhe gjykatën, juse? Ne korruptojmë gjykatën, po ju mërë korruptojnë gjykatën. E, që ka për ljepshe mërë ti? Shuj mërë bëllë ma, shuj! Shuj! He po, bura, s'por na jetë tjetër rrugë përveç gjykatës. Të ke funet, shtetë kemi lypë. Po, e qka në që se thot që e ka projektin gati? A po, a? U, babab, në regull. Alo, Hansi e? A je mirë? Apo lodhesh? Po, po. Si po kalan? Po mirë be mirë. Si në Kosovë, ma. Jo, mirë, po shkoj në fakultet. Pa e me mësu mirë i shka, po kush me mësu se? Qika te ke pa? Apo dil një heqa? Apo a? Ej, me ingritin mësje pa këtë dit. Apo a? Edi, bukura. Kur e merë ngridi e shkrin, i shkon deri në detaje. Po, ajo deri në detaje shkon? E di. Pa, para me do shka ndodhi, ja? Pa, s'po në shmija qilu. Në terjom, una në rryma, besa. Po, në Zvicër këto nuk ndodhin, po qenë, Kosovë jemi tash, qka me ba? O, bëllë bre ma? Ti janë njëse i pore. Unë janë njëse i pore, po bëllë, jam rada që ta është. Hajde bërën edhe ti njerë koli me mu. A një koli, o, bëllë ma që jam të shumë e një shakë për me dalë, bëllë. Qëfar do e jeti që zbosh koli për mu? Të që koli, a petë më thëjka. Bëllë bre ma luj? Hajde, o lutu, hajde. Hajde bërë u lështu! Si, kom do punë qëtër. Hajde u lështu! Qëka mi ke spiku ti se ndryshe? Qëka ndryshe, mëre? Qërë qëka ndryshe? A po kujto që bali ha una? Për punën e regjës? Që të thëjshat dush me pas kujdes? Me konë serios? A nuk jem serios, una? Qa seriosi ti? E kesh një shokun tem me parët vetëm e ble, jo tokë për bela. Dhe për tafësë, nuk o djali i vogël. Për që nuk është djali i vogël, për i them. Qa ke hu mërë kështu besimin të onë? Po, a di mërë ti që një profesor, a di këtë që një profesor? Ha mami ti e di. 100 herë duesh me pas ma shumë kujdes se sa për veti. A di që kom shok që 14 vjetë? A di ti që ka do më thonë? Leku i gurbeqarit? T'kena që parja gurbeqarit. O, Bob, unë e krejt pun të basit regjëm të ja kryt. Trek, tek, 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 trek! Unë e di që ki shok që 14 vjetë. Atina janë shoj, më falë, vetit janë shoj atina kur. Për lemër e Bob mësë bëjë gotë, që ka mërë kjo? Se ti. A di mërë se bëm i horë, prallë, koritemi me te. A ke vesh ti? Ha? O, s'ki fajti që unë t'i kry punë t'kret për nese. O, se ti t'i qëfar t'gjoni ki, fajt, le. Më të matë.
Kenti. Vjeni për dojës. Vesh ti për do ndojnë mas shumë ti. Gjusha dhe Gjusha, kam full për ty e për atë qiken. Cëllën qikë, që kam full? Për qiken ati shukit Gjushi qorë për Zvicërës. Që ndishe vete dhe Gjushen. Për qka keni full? E pse jo djali jem. Balë qefti mirë po duke një. E pas ke vrejt që po duke mi mirë në. Pa i, unë nuk po thëmë unë gutë. Ka dalë, ka dalë, asë njënit si bjen keq. Kështë një mërë punë të juve se më tra një unë të mërë, ej. Më tra një unë të mërë, ma keni bo, kryu qikash, ma keni bo. Atje baba, bili, tak, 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 vi këto ti. Me... Njeri sa ka orë prej Zvistrës, mirë e më shku mja morë qiken. Që e logika shqiptarit, mirë e mja morë qiken. Lepe, se më tra një unë por, zotin esër, kam sim si këmë reguluas, asë që kam e spjeguas në zonë të vasheqës, lele të adreqë. Atje baba më tra një, këti këtu, a ne, këne, po, Toj, hajde, lujme, s'le lujme, kuaj. A, petoj, s'um lera hat një natë, s'um le. Qukua dhe, abe, s'lem lujme ta, s'un jem të shume një shok me donë. Pa, hajde. Tom, bebi. Hajde, Tom. Mami jetë. Nalo. A, qika jam e, qa u bënë? Nga jeni mirë. Shkaj, shkaj, këta vëtë më rejtë. Valaj, nuk po dënë me ardhë. I kemi thonë edhe na, po po ka qef me nejt, me Gjyshin, me Gjyshen, me Dajen. Hajt, përse s'ka problem, qofse nuk vjen edhe sa dhe nesër e bim në ati që shja bojmë. Ani, up. E më dhe tafë, shumë djenje mira. Bada. Këtu, tafë edhe unë e kemi kry këtë shkollë bashkë. Sa mirë. Pa jo, më plak me dashunin për këtë shkollë më rëleqë. Më plak. Edhe për mësusën, Bilja? E, mësusë, ja shkretë. Aqë sa këm doshtë mësusën, aqë më ka dhujnë buri saj. E pëse buri, babë? Ka pas e shkretë burin Kone Rankovicit për 12 vjetë burgë. O, oh, 12 vjetë. O, konë partizan me nëmë. O, Bilja, Bilja, konë buri mi e shumë. Po, shumë. E mizra. Mirdita. Mirdita. Po, të resi e. O, djali, babë. Mirdita. Po të reqë, kjo është drejtori shkollës. Vjen mirë, vjen mirë. Mirë dita. Si je, a je mirë. Drejtor, kjo është taj bacarej që ka ardhë për Evropës. Miki baba sa mi vjetër që ja krytën punën me djallin. Ne ka kry punën tak-tak. Eshtë obligimi ju një kjo. Ashtë me ti për nxënësi që këthejen nga diaspora. Kur dhjet që diaspora e nga mbajtër arsimi me vitet të tëra gjallë. Vlerën më të madhe e të regoni me përkrahjen dhe mirëkuptimin nga ana juaj. Me vje mirë që u takuam. Mirë papshin, drejtor. Falendej shumë. Drejtor, ditën e mirë. Mirë papshin. Drejtor, ditën e mirë, falendej shumë. Ditën e mirë. Kalofshin e mirë. Bacireq, me Bajramin fola, e la mu taku ma vonësit, këthejet Bajrami, shka e marë Bajramin, ju thire, dhe ty dhe babën e takomi, a bon? Mirë shumë. Qake, qake. Ha, si kalove sot, si du duk? Turimja, turimi djallë nga Evropa, ta man Evropian. Pyte diçka, dite diçka. Jo, sot nuk e pyta, dita par, normal, po me rëndësin zanë si mirë, djallë, si lakum. Mos po vënomi. Mirë, shkani ju, shkani. Ne nuk vënomi, vesh për krymë qatë punë edhe. Mirë shumë. Ha, si kallove sot? Po mirë, babi, mirë. Gjete në i shoka, jo? Po, se kesh bebe, unë, se shkaj atë me gjete në i shokë më njerë. Hajë se gjente, shtë që njëjë më stani në dy. Rinia këtë jenë shumë të mirë. Po? Hajë, që. Marru, ka hup kesh i krejt. Banesa kemi, 3-4 banesa. Troje, kjerë, 5-6 kjerë. Kesh nuk kajq. Hup kesh i krejt. Uve këtëri pëshoki. Gëti që të bislim profesorin. Qa që kena me bona lek që po të kazuj s'ki me posë ku me ilon gjepa? Shalë. Po, ka nej plan konkret me njës diqka. A dina din qërë që ishka rabitat atë ora tje. Jo shoki baba sem që 40 vjetë u o milioner është ta, që farë fabrike të bom këkaldzuje e qika ti, kishë një arkitekt për Zvistrës, asë diçka. Asë Amerikas, asë 500 punëtora, 1000, po kena me kala. Po, aty pari po kalen një kalës, asë ishë një kalës? E me kalës, që këtë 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 këtë. E dhe për vjetë dhe vëqë, që po bëni këtu. Ka diçka për te, aty, ki interesti. Kuna? Ku jetë aty?
Përshindja ma? Përshindja ma? Përshindja ma? Përshindja ma të taj, shok i babës tam, shok minin, si familje më në një. Ku është Beslim profesori, që të kome konë, Florimi Beslim, ku ne imi një mëre? Unë e sërë të maskes një ujë thirëve. O, fjara jo të nga zotë, të shumë. Kena me bo një fabrik, moj e men, fabrik që matë fort në Kosovë. O, gëra më në rrasë, të smatë s'ka bajkë. O, qërëm ka puqi. O, hajde qëko, hajde. Kush? E shpejt, ti. O, jam e dosë të zvi. Hajde, o, ma i mund qëto, hajde. O, që ma i po zvi, he. E, së mëre. O, nuk vi. Hajde, ma më zbë zhurëm. Jes, zhurëm, që, ke kalli, ke de kalli. Që po libri këtu? Dole me pi kafe pak prasë me shëshmi. Par kafe mërë ju del bishti, po jes dhe shpija me i bote tyrat. A që i bane për prasë, le në rahat. Rahat, ha? Kur vini nesë në shkollë, jo pyjtë një juve, e me s'me dit ju ka të zënë juve, mirë. Ani, ani. Për. Ani. Qëri keti? Me doni. A shkyt, a i doni? Doni, doni. Po cilë jo doni, loni? Po, pështilne, pështilne. Et nesër ju pyesu një kalëzë juve. Që që dytë njëjtë? Qa u mëmër e kështo? He, këta e më binoqë. A, këta e më binoqë. Të, po, binoqë, binoqë, fotokopje. Fotokopje. Shpet. O, pislim po lemë rahat me havera pak. E, shpet! Që herë shpet. Bani, bej, pashatë. Pa të kërë rapet. Mirë ti, ta. Ollë, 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 Besnikut, që kena me bo me fabrikë? Kena me kallë. Të shkyshë në me kallë, një ashti flokën, a? Me kallë, jo, ja, ja, me ashti flokën, jo, po, po du me thonë me kallë, po, me trane unë kajtë. Po, doj, jeti me kallë, po kallëzë punën e përshindjeve. Po, dhe eksportim përtë, fabrika, tak, rak, tak. O, kallëzë njetë, ti për përshindje interesat. Ku përshindje? A, përshindje, po, përshindje, përshindje 100% bislimit, la. 100%? 100%, pa, pa. Që e të volë, bre, o djallë, që e të volë. 50-50 jena, këtyne ju të shë fitimi. Po, fitimi. Atëve që ku është beslimi? Po, është e fitimi. Jo mëre, fitimi po, po është edhe Florimi edhe Besniku. Florimi Besniki, jo, do më thonë është beslimi, është qërimi, 50 qërimi, 50 beslimi dhe kaput. Se mërën për të masës. Qështë atë 80%, a? Po dhe beslimi 100, unë 100, e në 80%? Ja, 50, dhe. A, mësë të prata? Qumë, që a, jopë të kjo është? Nuk dhe dhe vejë, për më dukët. Ja, ja, jo, kjo profesor. Po, këti, më se mërë i për të modë, se, adhe, që di i beson i fjallës tamë, se kjo së bërë. Qu, qu, djallë, shkua tjerë e më ata fmi, ta, qu, qu. Qu, e, në nërë qërsh, ju 50, qu, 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 regja 50, beslimi 50, unë 100. Qumë që tjetë, qumë që tjetë, të një shumë. Pasha, zullë. E, që tjetë, e, që tjetë, që tjetë. Po kom qef në unë e kërë, po kom qef. Mam? Mam, që ki jem? Qka ki zemër? Mjera, mame. Që ka jem? Qka ki zemër? Grip. Ne moj zemër? Ku moj nan? A ki temperatura, mam? Jo, ta shon, kom pasa ma ta shon. Fytja po të dhem? Jo, jo. Po t'ja vetë i rda? Pse, ku gëllim ka duk në qemën? Jo, moj mam, si ju më dalë pi banisës dojes. Pi banisës tem, besa. Ka orë doja me kerë, më ka morë. Edhe kom hybë në kerë, deri në aeroport. Prej aeroportit, masa ne i vetëm. Kom hybë në aeroplan, kom zbrit në Slatin, në Slatin kom zbrit, kom hybë në taksi, deri të shpia momit. Apo? Qesh qështu? Animi? Qëri qiki jem, qka i të bo? Pa. Psa, po kom zgjidhje tjetëra? Me mësu, po qka? Po ti si kalova e takove dikën? Po, moj mam, gjithi kom takue. Takova dojnë visar, mo vjolca, pa ata tonë kohën punë, o zotu loqen, vish kur shtrimi, mam, mu ka gjitë. Po? O, moj mam, se vetën. A i tonë ditën i angazhdu, më fakultet, a ne, i knej, mas a ne i ne i shqyrë, moj mam, se ishte ajë se në mromi u këthejke në shpe. O, mos lërë zoti pa familje, moj mam, se vetë me të hongër shpia, së rrjet në shpe, moj mam, sotë. Oj, mam, krejt në menën të adia. Të ku mësumë o përmensh. Pa familje, që ka e me ke bato vjetë, të shme qëjtë ajtë jallë. Krejt këto përmensh të di, mama. Lej bre këto gjana. Lej, po është zotin lej. Që ka e me? E mamit ka kalëzuqet. Edhe,
Mua me kome t'i kalzu që do sene për her edhe ma shumë. Pse? Pse? Familia është gjëja kryesore në këtë jetë. Edhe familia është arsyeja e çdo gëzimi të çdo ndjenjeje, sidomos të femrave. Durimin se kom pa, brem pram, nuk e di. Ai kujton se jam krejt si kur vet. Kushe dhe njeri duken të mirë masanej se qka i dalin ato, se qka bohat, o zot. Durimi shqyqyr që e ka print, e kujdesen për ta. Ka kush kujdeset për ta? Masu pa me rak mam për zdo sen. O qika momet, o ty t'ka momet meq me zemra jenë. Shum. Luqke, pje që t'qaj e ti momet, unë përshkoj veç po i marr rrobat, po i vendosat jetë të dolap edhe po vima. Ndaj, përgatit i dishka, hajt ma. Hajt. Djali i mirë. Hajt dhe pa cito. Qysh je? Si je? Po, a kishë farë dimje fort, aja? Po, që farë dimje, në mërë djali i mirë, po dhe dimje ka shëretin e vetë me burë, me të toftë të me. Po, po, si je? Kjoj, ja. Qysh je? Po, i mirë. Ani, shë qërë. Jo, a mujta. Edhe. Avokat, i haron një jam, spjegoja babës them që të punë fije për fije, se met e kres për që tokën e basi tres mi qiti. O, nuk jom ka deqes marment pe i kres. Por po du me ditë si që ndonë puna. Avokat, unë e regjë nuk e kam shok do si do. Ja, jemi shok fëminis. Qyre, veç me ditë se që këtë djali jem ashtu pështilu diqka, pa i pasha përënin edhe shpi në shes, edhe res i dalhakësh. Bacitov, mos është që të për këtë gjë heqë. Është një problemi madhë rrë thukës. Po? Po, as bislimi, as unë, as kërkush kur gjotë keqen, kitë punë nuk ka. Qysh më nuk ka, qysh nuk ka, po, ky ka bo pazar, ky ka tha paret për egjen. Ola, shumë pjep zërë, bre, bob. Kret këtu, po, citof i ka bo, ja ka bo pazar, i ka dhonë paret në emën të regjes, po, nga ona jun, që të gjosh në regull. Qysh mëre, është në regull, po, na kem të ubra me njerëz. Problemi është se të dy palët i kemi letrat njëjta. O, avokat! Dikush këtu i ka letrat falsë. Jo, asnjë nga palët nuk i ka letrat falsë. Të dyja palët i kemi kontratat e shqiblies të regulluara në gjykatë. Po ku është problemi, bre vllau, jam se mend pe i kresë për du me mdallë. Ku është problemi? Është problem që e ka gjykata. Po? Ata kanë marrë urdhër nga ndërkombëtarët që t'i njohin dokumentat e sërbisë. E nga atje, shpesh herë vinë dokumentat e falsifikuar. A pishe, bob, a pishe, ti gjithë menon që une po bëjt në da vere. O jo, babo, jo, ti nuk e din qëfar djali ki, profesor e ki djali, që në ujnë senet unë, jo. Blenim, që e ti kalzëm ti mu burash, a ka dorë që këtë djali jem, a nuk ka? Besen e ki që as bislimi, as unë, as kërkush nuk ka të keqen këtë punë. Pasha zotin avokat, kjo halon nuk e din qëfar djali ka. Bob, ma bre. Pa qysh mëre bëllë mua, për të ka zënë avokati qysh shumë asë mirë, dhe o bob. Se më tranove krejtë. Po fuaj qita. Po, ma të regunë dhe klasë. Mirëte? U bajtë. Ora, mësimi, falë. O, mirë dita. Si e një besa? E një mirë? Në dhënja, po hyni?
Në shatë, dhe isha me lezu diçka, s'ko rrim, dhe isha me imo pastru, s'ko uj. Filozofo, filozofo vlo jam. E qka e të batja? Po ndjejem lejmë në shkollë, për vazhdoj jetën normale. Sikur njeri normal. O vlo jam. A ke menu për mamin e për babin, që shkan me reagu ata? Po vijaj mu edhe rënë prapa, mos më i mena e gjithë në Kosovë. Ti e din, veç thyrja ta në telefon, edhe bisito me ta, kalo mirë vloja, ki kujdesa. A edhe mu së të një në mua të rëpagojle. E, durim, dhe gjëm, unë po shkoj pra qësaj rrugë e diri në post në val, për marrë një numër 3 valës, edhe thyrë ma vonë të epë numërin të ma. A edhe, qao, të këtu. Haj, vloja, kalo mirë, haj, tonë. Aty jam një asgjë. Nuk funksionoj as pak. Rrit, sa ke mundur të do. Oh, falja. Shëmë falni, në shtëpi tonë jemi, jemi familje. Jam me gruan time. Zemër, qërë ke momen? Se ishtë qëtësu ashtu moj? A idioti durimi më thirin telefon, mam. Edhe? Qëka tha? Si ka ndodha asgjë, po... Ka shku në Zvicër. Zvicër? Kende ka pyte e se ka shku në Zvicër? E shkollën këtu? Nuk e di. Më tha se po i duket krejt palive në Kosovë dhe nuk i rritë, ma dhe ka shku në Zvicër? Ja, ki mami! Ta! Nuk e di, babë. Tha, kur përshkojnë shkollë, po më gjesi në ofkatë ndryshme. Po më thojnë shaci, idiot, ti ki pare. Edhe nuk i rritë, djali ti ka arde i majtë hunë, se ja ka therë. Ka dalë se ndoshta djali ka mendu se une ende jam në Zvicër dhe nuk jam këthy, ende këtu në Kosovë. Ndoshta është për ata. Mam, djalin e ki në Zvicër. Natën e mirë, bab. Doni mund të gju me durimin? Thirne në telefon edhe? Ju e dini. Ti në zakë është ai. Ka dalë për e reqë. Ka dalë se ndoshta durimi e ka mirë. Ai mund të ketë mirë në mënyrën e vetë, por unë dua të kemë familjen time në Kosovë. Pa. Shumë jem ka shqetëson, mama. Si jem veti ti, nisën e të dhejt e ki tensionin. Vend se më gëzoj në ana jeme që tu kanë rritë fmit, kanë dalë prej dorës, ti ishtë jem veti ciklet pa lidhje. Na du të me menu tash me durimin për veti. A, bre, mam. Durimi është i ri. Ajo është kam dhimet, edhe është kam shqetësën se aju shku vet atje. A ti... Ti jetu më shqetsu se nuk jetu e marë as pak jetën seriosisht. Se qka du të me bërë në diqka me të do këty jetë aja më ma seriose? Këtë jali tafes, në kompose është ka tafrohet. Cili? Qëslimi dhe? Paj, ini të mështi me zorë mi a marë një retinati ishë pa pas njëtë mamë. Besë. Babi ka folë gjithmonë mirë për atë familje. Edhe jo me e morë djali ti nati, po me dalë, me folë me djalin, edhe me ndëgju mirë se qka është ka të thotë. Qika momit, jeta shumë, shumë me gjatë për me jetu vetëm. Zemër të kam. Po mirë dhe mirë. Muj me dalë me bisedu me ta, po... Nuk i nevojë
shumë zorë mi dhanë, se unë e di, e gjejnë e ditë dhe bisedajnë, nuk është problema ja punë. Po më së mreni ashtu në kry, dhe qështë se po më aboni bajat, mam. Ani, luqë ka mamit. I pjën të është barnat. Ani, që ka e mami barnat. Merë.